Urim në kohë lufte. Gjatë luftimeve të përgjithshme në Ukrainë, një grua me zëtëhollet mallëngjyer i tha një reporteri të luftës se ajo kishte lindur në luftë me 1941, por asnjëherë nuk e kishte shkuar në mendje se mund të vdiste në luftë. Fjalët tragjike të kësaj ukrainase më kujtuan poemen e një poeti hungarez ku flitej për njerëzit që kishin lindur midis dy luftrave. Ashtu si ky poet, unë rova të vi një kohë kur askush nuk do të lindë, nuk do të vdes më para luftës, as në mes të luftës, as pas luftës, as midis dy luftrave. Një kohë kur banorët e planetit ton të vogël nuk do të gjejnë më në kujtesën e tyre kujtime për masakra dhe qytetet bombarduara për të përshkruar këtë përbindësh apokaliptik, luftën. Një kohë kur termi reporter lufte do ta ketë përpir harresa, ku në diksionerët e të gjitha gjuhëve fjala luftë do të pasohet nga shkurtimi vjetërsirë që përdoret për gjithçka që nuk ekziston më. Souhait en temps de guerre. Au cours des combats sanglants en Ukraine, une femme à la voix fluette et émue a dit à un reporter de guerre qu'elle était née en guerre en 1941. Mais elle n'avait jamais imaginé qu'elle pourrait mourir en guerre. Les paroles tragiques de cette Ukrainienne m'ont rappelé le poème d'un poète hongrois, où il s'agissait des personnes nées entre deux guerres. Comme ce poète, j'ai formé le souhait qu'il vienne un temps où personne ne naîtra et ne mourra plus avant la guerre, ni en pleine guerre, ni après la guerre, ni entre deux guerres. Un temps où les habitants de notre petite planète ne trouveront plus dans leur mémoire des souvenirs de massacres et des villes bombardées pour décrire ce monstre apocalyptique, la guerre. Un temps où le terme reporter de guerre sera tombé en oubli, où dans les dictionnaires de toutes les langues, le mot guerre sera suivi par l'abréviation ANC, qui s'applique à une chose qui n'existe plus. Pastrim stinor, erat këta emigrant të përjetshëm, ja behen nga fundi horizonteve, duke fluturuar mbi toka dhe dete, duke kapërcyer kufijt pa pasaporte, pa bilet, të gatshme të punojnë në të zezë për një rrogë të mirë, të flenë në ura, në këndet e dyerve, në hyrjet e metros dhe në zgërbonjat e pemëve, mbi një shtrat prej kartonash dhe prej gjethesh të rëna. Me gjeste të prera e të vrazhta, erat shpalosën në ajër shtupat e zbërdhyllura e të lagta të reve, zunë të fërkonin pa u lodhur, xhamat e pamas të qiellit të Parisit, të pluhurosur të ndotur nga hirnosjet dimërore. Shpejt, shpejt, gjithçka duhet të jetë pa të met, erat nxitnin njëra tjetrën. Në nënvështrimin vëzhgues të kohës që mbikëqyrte këtë pastrim stinor, erat pastruan xhamat e pamas të qiellit, hoqën këllefat e dalboje e të vjetruar të drurve që nuk i rrezojnë gjethet e thata në vjesht, fshin sheshet e rrugët dhe shëtitoret, mblodhen pluhura mbeturina gjethet të rëna, i hodhën të gjitha në kazanët e dimrit që po mbaronte, duke përfshirë shtupat fjedalet latërzyera të reve. Me të mbaruar këtë pastrim stinor, këta emigrant të përjetshëm siç janë errat, u tërhoqën për të shlodhur në përskuta, kryqëzuan duart e mpira, mbi gjunit e paralizuar dhe i koti gjumi. Mbi kokat e tyre që përkundëshin, qielli i nartë e i kaltër i Parisit priste mbërritjen e qeramarsit të tij të ri, diellin pranveror. Ménage saisonnier. Les vents, ces émigrés éternels, sont survenus du fin fond des horizons, en survolant les terres et les mers, en franchissant les frontières sans passeport et sans billets,
prêts à bosser en noir pour un salaire de misère, à dormir sous les ponts, dans les encoignures de portes, dans les bouches du métro et dans les creux des arbres, sur un lit de carton et de feuilles mortes. Avec des gestes saccadés et brutaux, les vents ont déployé dans les airs les lingettes blanchâtres et humides des nuages. Se sont mis à frotter inlassablement les carreaux immenses du ciel de Paris, empoussiérés et tachetés des grisailles hivernales. Vite, vite, il faut que tout soit impeccable. Les vents incitaient l'un l'autre. Sous le regard scrutateur du temps qui surveillait ce ménage saisonnier, les vents ont nettoyé les immenses carreaux du ciel, ont enlevé les housses décolorées et usées des arbres au feuillage marcescent, ont balayé les places, les rues, les allées, ont ramassé des poussières, des déchets, des feuilles mortes, ont jeté tout dans les poubelles de l'hiver finissant, y compris les lingettes effilogées et parpouillées des nuages. Une fois ce ménage saisonnier fini, ces émigrés éternels qui sont les vents se sont retirés pour se reposer dans des recoins, ont croisé les mains engourdies sur leurs genoux ankylosés et se sont assoupis. Au-dessus de leur tête dodelinante, le ciel diaphane et azuré de Paris attendait son nouveau locataire, le soleil de printemps.